Mirë mbrëma, mirë mbrëma dhe mirë se jeni ardhur në një tjetër episod të Armiku të Popullit. Nuk kam faj unë që ti e me otit Gerti në një episod, që sot është çfarë lajmë është kemi sot, që episodi, që atmosfere kemi sot, nuk e keni ide. Qa vape thuj që bënë sot, për tjerë. Qa mungese dëshire për tjetuar, Arti. Ore, çfarë dëftuar ishë kemi, çfarë dëftuar ishë në fillim të programit. Kë kemi, la, Piperon dhe a i ko breth një thande i tani. Jo, Clintonin. Jo, Kiara Titon. Kiara Titon, jo afrove. Kiara Titon e kemi sot dëftuar në program. Po, shumë mirë, që do na flasi për silikonin në një hundë të shtrëmbër për çfarë? Je komplet paragjykues. Po pse, se është Kiara, se është vajzë e bukur dhe s'mund të ketë informacion. Pikërisht. Nuk mund të vi Kiara për shkak. Jo, se ka bërë një emision që për drejtim hunde. Ja, e prapë paragjykues. Ajo është eksperjenca. Je prapë paragjykues. Nuk mund të vi Kiara për shkak të na tregoj për inkineratorin e Ben Blushit dhe Ben Ahmetit? Po. Mund ta bëj. Di ka i shumë Kiara. Po prandaj po them mos paragjykoni. Nëse Alex, lutem, shkoni më pak Kiara në backstage me mikrofonin. Me kujdes, ne pastaj. Jemi ne pastaj. Aleksi pas tarën branda. Këngë romantike, ta angësha pipi. O kujdes, o Arti. O, s'na e o që i qafë edhe një të ftuar e shok. Që këtë një të sa klam që ishte. E, u të prua ka gjendja të shikë shumë e këta. Ka kaluar ora 8. Të ftuar ka sa të duash, ligj ish ligj, mos e diskutoni këtë mabet. A, e kishe ti e kishe dhe serenata dhe muzika. Po, sigur, po pëse ku e kisho? Tu që ndronë, që ndronë. Këngë muzikut. Fundi argëtimit veror, pikë pyetje, ndalohet muzika pas orës 8 të darkës, gjoba marramëndëse për klubet lëngjet. Mos mora. Që janë këto lëngjet se morave shkurë, për nese. Gjelën pashisha. Po, do ishte lajmë me thëndë drejtën të zhje në gojë protestën që ishte bërë për këtë punë. Jo, fjeshtë në klasi keqat. Cilë në protestën? Atë me 5 kamarire, 2 DJ, me kërtis, ku për një? Mos për këllet, se kishte. Ku kishte, për një artist ma thë usë, unë s'pash gjë. Edhe pamë të ashtë në fundë të fundë. Pamë edhe thonë që edhe ishin shtyrë, ishin... Kishte precipituar situata, dhe i shtyrë. Me i madhi aty ishte Bodyguard i Çokos. Ore, do revolucion, kjo punë, burë, që të ve. Jo, nuk bëhet protesta me dzadzikje me qofte. Dhe do përfundojmë si eksperimenti bretkosis për staj, është. Me rrë. Si, si, ku e nëzori. E nëzori filozofike, eksperimenti bretkosis dhe cila po të avësh në ujtë ftot, pra të e kishe, edhe po të avësh ujtë në zjetë, ajo ngërtë brënda. E dike, Gerti, bravo. Nuk që e është afjeri sa vendoja unë. Jo, është e cuditshme që ti e kuptove. Ka për të këthu keshkuj më betë, me ramën, nuk do të në këthej, si në fillim të në mbyllit gjitha për njerë, po jesh me radhë. Në fillim pishinat, pastaj dasmat, mas ka bëndëm, pastaj do ka luaj, hoqë i mbyllë lokalet e natës, do eqë i muzikën edhe te eqë dhe të vëshën, tani dhe mos tjetoj më fare. Jo, mos larë qoftë të vëshën dhe ne nuk jetojmë do të shok. Ty pasaj ka revolucion. Po këte po themo, këtu do shkoj puna. Nese, do të shkojmë e njerë në rubrikën e pyetjeve të sikletshme. Dhe do të shkojmë tek kryesuesi i listës lapistëve. Si ka mundësi se këti s'pare këj devion pyetjet e sikletshme. Përgjigjë për ca pyetje sikletshme. Mi mëgjesi. I gati për qikë propaganda. Gjushin, si kam gjushin. Dezi, direkt. Mirë, a e majtëm lafin? A ta shikoj mirë. Shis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 h
regjistruar ti, s'ka mund. Mirëmëngjesi. Ju si ju e jeni më çallë kënë, ja se po e vej unë këtë masë. Mban goja erë. Jemi rregull bashkë. Se më thejerën tjetër, do e mash lafin para verës. Të shi në verë jemi. Ka bërë murin? Ka bërë murin e rritë shpisë. Do vetëm i qikë mirë mbajti, i thashtë dhe kërë që punëm me këto rrugicat e tjera. Unë them që ka dalë dita me natë me qka qenë. Nuk diskotoa, po fillimisht i kryetarën e në thonë me kangjela me gjona. E ka premtuar me kangjela. E ka bërë qikë ndryshe nga që pisë. Bloqe latë që i ka bërë. Po që do t'i thotë tani pa? Bo, do dela i nga situata bërë. E di çalli kam, nga që jeni mund kthej studi ju kap makina. Prandaj. Kjo është. Jo, janë të rrezikshme këngëlla, jo se kushtojnë shumë. E jardit. Po, urdhra. E jo. Na thuaj një çu kuriozitet, sa shikueshmërinë si e kemi? Shikueshmërinë, po. Ndonjë statistikë nga ato kompanitë të mëdha që masin çaj. Po ja japon, po çaj doni, s'keni çaj. Kemë. Do të qeshim atë çaj, mat, marrim vesh çapo bëhet. Ore, unë ju them po un kam merakun tuaj se jeni në kthes aty po vjen po fshini makinën, po për mua po. S'ka problem fare. Ai është meraku. Fare s'ka problem. Shikoj, ju a them, nëse doni ta dini patjetër, pa problem, ne nuk fshijmë asnjë gjë. 30 milion shqiptar ndjekin këtë program. Ej, po, si jo. Çan kemi famshëm 30 milion që nga Iliria po ti numërosh bëhemi 30 milion madje vetëm në kombinat janë këta a po mirë 30 milion kombinati aq ka po kombinati pranon kur për zgjedhje periudha dhe këto janë të dhëna zyrtare të dalë nga Telemetrix thuaj emrin e cila është hedhur në gjyq kohë e fundit nuk e di pse dhe gjykata ndëshkon Telemetrix i hiqet e drejta e matjes audiencës së Vision Plus dhe TC-s çfarë është TC-ja TC po si TC po TC-ja shok flitet për Top Channel TC
ja Top Channel. Dhe, i kanë hedhur gjyq, nuk e di. Te harron. Po un patjetër. Nuk e di pse e kanë hedhur gjyq se ata kanë pas edhe metoda matje shkencore të jashtëzakonshme. Çfarë metode kishin këta? Metodë matje shkencore dhe njerëzit janë shumë të kënaqur, pyet Grabockën, pyet Mamaçin, pyet Vesiun, janë gjithë. Ata e burin normale, po. Grabockën në fakt shkop, Grabockën e ndjekin. E ndjekin, Grabockën, sidomos ata që kërkonin sekretare, e ndjekin. Po, gjithsesi kemi bërë dhe ne matjen tonë në terren me pyetje, me metodën shkencore, kemi dërguar Aleksin që të pyesi pikërisht popullatën në lidhje me ndjekshmërinë. Me këtë metodë? Me këtë metodë, me metodën shkencore. Metoda me të pyetur. Përshëndetje, zotri. Mund t'ju bëj një pyetje, të lutem? Okej, e keni parë gjë emisionin Armiku i Popullit? Jo, s'e kam parë. Po, dhe të sigur doli që kesh me thëmë drejtë në statistika, një. Se? Po, një jo, një pas ka pjotë. Negativa, plak. Ky, djema, është opinioni i vyër i popullit, të cilin, po. E presi montaj, pas taj, edhe më nërë. Që të mbajmë ata që thëmë po. Qa problemi ka, janë matje shkencore, matje shkencore. Me gjithë të shiko, kote e fundit mbushu Shqipëria, mas ka bëjtëm. Telemetrix ama është, i kanë qëlluar dhe emrin. Telemetr. Rregull. Po thoja, Shqipëria është mbushur kohë të fundit me maskat bindëp, me njerëz të jashtëzakonshëm, me njerëz që mund t'i bëjnë dhe mund t'i dinë të gjitha. Multitalente. Po, tani në këtë periudhë të gjithë po përpiqen të bëjnë nga 3 te 4 zanate. Dhe personazhi që kemi sot tek rubrika Personazhi i javës, e peça bëra, është një njerëz që di edhe më shumë se Pullum Pipero. S'ka mundsi. Ka mundsi. S'ka shanse në botë më shumë se Pipero. Për çfarë fushë që nga ndërsa Altini është ekspert i mjekësisë alternative, pra studiues. Që ka doktor domun. Doktor alternativ. Vaj në ulirit ndodhet një lloj substance. Doktor vaj. Që prodhon vetë truri që quhet metalinoid. Ëh. Dhe këto metalinoidet janë të përbëra domthonjë nga përbërës qufuri. Nga vajt e qufuri vajti doktor. Nis nga qeni shkon te pleshti. Tipike. Zanati dytë, ekspert okulti. A ekzistojnë shtrigat? Atëherë, unë do ta shpjegoj me dy fjalë. Shpejt me dy fjalë. Ne njerëzit kemi dy hemisfera trunore. Dhe të dyja këto hemisfera janë në proces të pavarura njëra nga tjetra. Okej, unë po i fus një shpejt e shpejt. Sa të mbarojnë këto dy fjalë dhe të arrim aty ku duhet. Dhe Albani e mori veshë, ka mësën se të fjallë. Albani ka humbur aty brënda. Më më thonë, yshtje, mangji, shtrigan, hipnoz është e njëta gjë. E njëta gjë, eksperti foli edhe kësa rade. Tani do kalojmë në albanologjim duket. Edhe mjeshtri fjallës. Unë përdora deri të shinë në emision fjallën imaj. Që vjen nga image. Vjen nga shkruhet image në anglisht. Higjin për para që ngjelet mage. Që lidhe ka? Mage, në Shqip e themi magji. Po, si jo. Ta bej po për palitet në Varda. Guru, kjo është guru. E do dhe një zëna tjetër të shqip? Prap, ka akoma? Po. Ju mund të parashikoni gjinin e foshnjës. Përgjithsisht Nostradamus. Në fizik kuptohet edhe nga nuri që i bie vetë femës. Shtu, a? Në qofë se i bie nuri bukur e ka femër. Në qofë se do të më bënë me vula, me këshu e ka djallë. Se mund të dalosh këtë gjithë nga kërështë. Po patë në i grua të shëtuar në rrugë e ka djallë, është sigur. Garant. Por, do të djallë, futi alkohol edhe. Bëri dhe shkrepse në mire dhe. Nuk është kotë këtu. Në profesor jam psikolog. Edhe psikolog që nga. Njerë e fare më. Do shkojmë të një djema të kronika e zezë. Mas më. Do. Po, Akademia e Rendit ka hapur dyert për konkursin dhe keni mbaruar studimet me mesatare mbi 8 dhe doni të punonin policinë e shtetit. Në fakt, po, ka qenë edhe ëndra ime që të bëhem punonjës i policisë së shtetit. Gjuna, për mua do ishe bërë shok, tona kurse e shumë punë. Kriteret janë pak të repta. Kriteret janë pak të repta, duhet të thënë të drejtën, duhet të jesh për shembull mbi 1.70. Këtë e kishe. Te kam po ngjecim pak te koncepti intelektiv. Edhe nuk ishte pik dyshimi. Duhet kesh mesatare mbi 8. Duket të ti je. Dhe tani në fakt fytyra dhe nga forma e Kafkës e ke këto dallime. Anatomia e këtyre. Dhe në fakt tani ka kapur paniku rinin shqiptare, sidomos ata që janë mesatare mbi 8. Se njerëzit nuk dinë a të bëhen mjek apo të bëhen polic. A dilemë. A të bëhet avokat apo të bëhet lëpirës. A të vër mask a mos vër mask. Maska bën dëm. Po nëse nuk është e njëjta gjë. Po sigur. Po niveli policisë o plak. Ore, niveli policisë do ngrihet, po prap kur të marrësh gjobën, do e hash gjobën dhe e di se si do e hash gjobën kur ta vë një policë mesatare mbi tet? Jo, një sojë si do. Me kulturë.
Përshëndetje, zoti drejtuesi i automjetit. Si kalova, shef? Mirë se jeni. Shoh që nuk e keni vendosur ripin e sigurimit. E, më pas. E dini që vendosja e ripit të sigurimit drit ndjeshëm prodhimin e hormonit glukagonogjen, i cili çliron dhe relakson gjendjen fishare dhe endorfinat? Amanda, ma vesh ma të gjobën e tiki se kam punë të tjera. Gjoba ishte një fjallë antike e përdorur nga etruskët, e cila përdorur e kështu si fjallë kalim, kur kishtë në një rast garbitej. Fjallë e vjetër, antike, gjobë. Amanda, shef, ma vera të gjobën tiki, unë se po më plasturi nga informacionit. Jemi në fund të pjesës parë të armikut popullit, jemi tek rubrika e fundit të pjesës parë në rubrikën që titullohet Oferta më e mirë. Ja pas ke kopjuar topit. Po, si e emisioni topit. Jo, ata na e kopjuar neve. Ne e kemi rubrik, pa ata e bën emision të plot. Imagino. Arsye tim do të ishë ndosh. Po, që është kjo më? Publicitet. Publicitet e a reklamat kemi. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të programit më të bukur në botë. Ky është armiku i popullit. Një program sot me çfarë lajme kemi sot, çfarë atmosfere, çfarë VIP-ash kemi sot të ftuar. VIP-at po si? VIP-i hapi kraun që pjesën e parë. Ne po vazhdojmë kështu. Që vran VIP-in. Megjithatë do të nisim pjesën e dytë me një lajm shumë të mirë. Në fund. Për mua dhe për Bill Gates-in. Ua, çka ngjarëm? Bill Gates-i çfarë liga? Popullsia në Shqipëri do të përgjysmohet. E keni si Thanos si. Sa mirë, po pse? Çaj të mundurie. Po ndenë japim kontributin tonë me këtë. Çdo seri heqim qafe nga një. Kemi faj vetëm ne tani për këtë punë tani, maska të bindëm. Nuk ka lidhje kjo. Ka fajin për këtë, ka fajin emigracioni lart, e ka fajin shnisha ulët, pjelloria ulët. Po pra, të gjithë faktorë që ajo shnisha me thon drejtën, ka mundësi të ketë kontribuar. Ore, po seriozisht negative. Çka ka të mirë ky lajmi? Po pra, çka ka të mirë? Do përgjysmohet popullsia? Do bien kërkesat? Do bien kërkesat, do bien çmimet. Ore, po gjithsesi ke keqti. Po, je i zgjut. Pra atë kocient intelektiv që ke, ushtrime mesatare. Bravo, e vërtetë. Se ka vajtur tash se, domethënë, më zien gjaku, ka vajt 5000 euro metri katror në Tiranë ja. Tani se ku jetoj. E qetso, qetso. Po çfarë qetso se ti ku truri u bën? Qetso, po kur ndodh ky përgjysmim? Kur bie kjo popullata? Për 80 vite. Ah, sa mirë. 80 vjet, presim 80 vjet, mos dim çfarë të bëjmë atëherë. Do të marrim arkivolin apo shpinë. Ta marrim shpinë me oborr, kështu që na varrosin aty edhe. Mund të jetë kështu, mund të jetë. Kam një thirrje për të gjithë ata që janë nën 4 vjeç. Mos investoni në pasuri të patundshme që tani. Prisni, prisni. Ka kohë. Merreni me nge. 80 vjet. Këshillohuni një herë. Ka kohë. Po makinat kur bien? Do të bëni makinë. Po, është saktë kjo. Thon makina dhe nafta mund të na interesojë për ndonjë. Duke ignoruar plotësisht këtë pyetje që po bëni tani, do t'ju them që është mbjell sërish kërpudha. A kërpudha? Mbjell kërpudha ku? A, kërpudha te kryeministria, po. Kërpudha. Kërpudha. Jo, nga ato kërpudha Aleksi. Kryeministria. Ah, tjetër mohabet. Sërish kjo te kryeministria. I shesin aty te kryeministria apo? Te kryeministria, kryeministria është rindërtuar kërpudha pas shkatrimit që i bën ata të Molotovit. E mbani mend atë të PD-s? Po. Që hodhën Molotov? Ata që na prishën atë kërpudh. Dhe tani kërpudha është ndërtuar dhe 1 metër më e madhe. Po, për të treguar çfarë? Për të treguar që tenderi ka ushtu pak më shumë. Ja çik më i gjatë. Çik më i gjatë tenderi. Po, normal. Edhe është bërë shumë e madhe kërpudha. Po, normal. Ne mësuar me fundit tash, po hajde. Dhe do të kalojmë një lajm tjetër tani nga zbulimet e fundit, jo vetëm psikotropet, por edhe koronavirusi ndikon në trurin e njeriu. Po, mjeku shqiptar koronavirusi, çka ishte lajmi? Ja, dëmton fillimisht trurin, ja sa raste të tilla ka në Shqipëri. Është është bërë një studim nga mjeku i famshëm, studiosi i famshëm Skaverli Plum Pipero për këtë punë, në një testim në vetë trurin e tij. Në laboratorin e tij në Skaver. Me siguri aty, me siguri në bodrum. Dhe këto zbulime kanë dalë momentin që ai po bënte vetë testime për të gjetur vaksinën. Duke pirë deri këtu ka arritur, ë, kupton? Pas ka shtor plumbat. Në kombëtar jetri, plumbi kombëtar. Po. Dhe një nga rastet specifike ka qenë shumë pranë nesh, ka qenë ftuar këtu në Vision Plus. Atyre që është dëmtuar truri nga koronavirusi. Ata që është dëmtuar truri fiks. Kemi pasur këtu në Vision Plus, dha një intervistë thaca gjëra, unë nuk e mora vesh tamam, them drejtë se mesatarin 8 e kam. Po, në fakt. Megjithatë, mbase e kuptoni ju. Na ndjekim një herë ne me -8. Si, kënaqësi. Tani unë thash Heinemann e Hollandës dhe Baltadori që të njohim të gjithë. Po, po. Me Silva Goca Tironës. Po, do leshente fare, le të themi. Se gruaja e dikut. Kështu është, duhet të marrësh mbiemrin e burrit. Për zgjedhje në Hollandë kishte 4 alternativa. Mbiemrin tim ose mbiemrin e bashortit. Ose mbiemrin tim dhe të bashortit ose mbiemri i bashortit dhe i. Kjo është e njëjta gjë. Un jam shumë, nuk do thosha nacionaliste, por e kam atë ngjyrimin nacionalist, jam shumë thot po e kam.
mare, nuk është asnjëherë që vi nga Shqipëria, nga vendi shqiponjave dhe nga populli që është një nga popujt më të vjetër në botë. Filloi edhe kjo. Një nga popujt më të vjetër europian dhe gjuha shqiptare pellazgja. Gjuha pellazgje. Ja. Po i lirçe. Ne le ta mbyllim me një thënie të Silvës që do ngjelet në analet e medias shqiptare. Por unë them që sikur gjithë shqiptarët bënin ato gjëra, do ishte një vrim në oqeanin e madh të planetit. Shumë e thellë kjo. Thellë shumë. Mund të ishte një ambasador shumë mirë. Në oqeanin e madh të psikës. Do të kalojmë tani në lajme të jashtme dhe të brendshme. Dhe do të njëkohësisht do të qëndrojmë në Bielorusi. Sa mirë. Deri në Bielorusi pas kemi vajtur. Presidenti i këtij vendi ka deklaruar që e kanë detyruar që të mbylli vendin nga koronavirusi. Kush ky ka Aleksandër? Po. Jo, jo ti Aleks. Lukashenko. O kush e ka detyruar? Çfarë është kjo? Ata thotë kë. È stata annunciata la possibilità di fornire alla Bielorussia 940 milioni di dollari con un finanziamento veloce. Io voglio dire che non balleremo la musica di nessuno. Ci sono già delle richieste per farci fare le stesse cose che ha fatto l'Italia contro il coronavirus. Ascoltate, Dio ce ne scampi. Io non voglio che la Bielorussia ripeta la situazione dell'Italia. Io non lo voglio. Noi abbiamo il nostro paese e la nostra situazione. E vogliamo gestire il coronavirus come stiamo facendo adesso. Ma il Fondo Monetario Internazionale continua a chiederci: fate la quarantena, fate l'isolamento, fate il coprifuoco. Che assurdità. Tani pyetja ime dhe ima shumë e thjeshtë, sa ka marr ky joni këtu ky? Rama sa ka marr? Po i ç'ka marr, nuk ka marr gjë. Dhe sa vlen jeta një shqiptari ç'a do marrja ia man? Sa vlen jeta një shqiptari me Covid? Llogari shumë. Të bëjmë, po, të bëjmë një llogari hipotetike. Llogari, po bëjmë llogari fikse, po ti je ignorant, nuk e bën dot. Tani Bielorusi ka marr 940 milion dollar. Ah, mashallah. Dhe banorët janë rreth 9 milionë 400 mijë. Një më shumë, një më pak, s'pish ne punë. I bie, sa i bie? Që i bie 100 dollar për person. Me mend, e bëre me mend. Për banor. E kam shkruar këtu edhe zova përpara tani. Me letër, si shkon që jam me letër? Shqip, ne jemi 3 milion, lartë e poshtë. Letë themi. Nga 100 dolar për banor, 300 milion dolar. Që ka marrë Rama. Që ka marrë Rama, për të na mbyllur brenda, për të na vënë maskën, për të na smurë me Covid. Dakor, mund të qëndroj, po, në qovë se i ka marrë, ku i ka quar? Kjo, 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 si pas Lukashenko së njërë, që ta shpjegoj. Po, s'ke gu e prisht. Po, ta që kujtoni këto leket, ku i ka quar, për qa i ka marrë? Kjo, me siguri, ka groposur në dhe, që të bënë diamant. Ka turistia kohës, përste. Gjatë episodit sotëm që mesatarja për të qenë polic duhet jetë mbi 8. Po për të qenë gazetar investigativ, sa duhet a kesh mesatare? Po, duket par ty, 4 e gjysëm, hajde. 5 maksimumi. Po. Duket ulet 4 e gjysëma, po ka raste që kanë qenë dhe në minus 3 gazetarët investigativ. Jo, se s'ka. Në ambientet gazetareske ekzistojnë këto shifra? Mos të shkoj të qimi fare që ka kapur dhe minus 17, e? E, ja, ba, ja. Mos të shkoj dhe në atë pik. Po për momentin, po ju tërgoj vetëm njërin, që me zi dilte në plus. Në mesatare. Qimi s'ka mundësi do këtë qimë plus, me ato parashikime që bënë për tërmetin, nuk e di. Kalojmë tani tek një investigues profesionist, Spartak Koka. Po, do zbulojmë mistere sot. Një mbrëma të nderuar shikues të emisionit Uniko. Sonte do të jemi në një emision ndryshe. Do këtë balet tjatër. Njeri u me i nga policia shqiptare, Talo Qela. Ka dhe një intervist nga Arratia për Uniko. Do kemi zbulime. Se flet me pauza njëra të bu. Jepi rëndësi. 4 janë në Durrës, 3 në Bradashesh, 7. Dhe 2 të tjerë i thon gati 11 vjet. Jo, po, po, aq fiksi që i gjetë. Ky numër njerëz që do bësh jam. Në Komisionin e Ligjeve gjatë kësaj jave që mbyllën dhema, ndodhi u hodh poshtë, hedhja poshtë e presidentit për aktet normative. Ndodhi një gjë. Ndodhi një gjë. S'ka asnjë gjë skupton. Po më e rëndësishme ishte që Mira Rakacolli tha. Sa tha? Jeta është më e rëndësishme se informimi. Po ça dhe me metën, po ça ka dash thoj aty apo? Që në jetë është më mirë të jesh ignorant dhe i shëndetshëm. Qëndron, qëndron me këtë pamje. Po. Se sa ti jesh i ditur si puna ime dhe edhe i goditur. Pas ka bën dëp. Megjithatë, një gjë që më bëri shumë përshtypje që doja të ndaje me ju, ishte që gjatë firmosjes së kësaj marrëveshjes famshme të 5 qershorit, koha që ju desh Myslym Urrizit për të hedhur firmën. Ashtu ë. Donte shumë kohë. Se sa të ndaje me ju këtë gjë? Ka shkruar në një gjë, do kalon në një shënim në dos. Firmëtarët e mëdhenj. I pari Taulant Balla. Po.
Ai, më bërë në artim. Që më shkruan? Nuk e di, po vë firma dhe gjithë për dësë më pasë. Kë që nga firma me gjatë që kam parë në një. Po. A, jo, jo. Po firmos në emër të gjithë tyre të PS-së, o, që nga ndryshe. Po shkruet me bë, më plek. Po pra, ke bërë gabim. Tu mbyllet edhe programi më i bukur në botë për të javë. Falenderoj Djemës që flasin andaj nga brapa gjithmonë. Falenderoj Kjarën. Kjarën, faleminderit shumë që ishe sot edhe ti në program. U kthyem vetëm për të thënë faleminderit. Po patjetër, edhe për të falendëruar dhe për të dhënë një lajmërim për të gjithë VIP-at. Ja, Graboçkën do ta falenderoj. Patjetër, verë do falenderojmë gjithmonë. Të gjithë VIP-at janë të mirëpritur të vinë këtë program, mos keni merak, nuk ju ndodh asnjë gjë. Mbyllet armiku popullit edhe për këtë javë. Do të takohemi sërish të dielën tjetër në orën 20:30 në Vision Plus me siguri. Ikëm natë. Puç.